ardhur një kohë ku pasuria nuk matet më me atë që ke, por me atë çfarë mund të shpëtosh. Miliarderët tanë më të mëdhenj kanë marrë një vendim final. Ata nuk do t'i shpëtojnë botës. Ata po përpiqen të shpëtojnë vetëm vetveten. Ata po shpenzojnë miliarda për të blerë vendet më të sigurta dhe për të ndërtuar qytete të blinduara nën tokë. Për ta, apokalipsi nuk është një teori, por një plan biznesi. Ne po eksplorojmë atë çfarë ata dinë dhe atë çfarë po fshehin. Frika ndërkombëtare. Ku po fshihen? Strategjia gjeografike kërkon izolim, stabilitet politik dhe burime. Për një kohë të gjatë, njerëzimi besoi se shpëtimi do të vinte nga shkenca, se ne do t'i zgjidhnim krizat tona. Por çfarë ndodh kur ata që krijuan teknologjinë vendosin se rreziku është më i madh se zgjidhja? Një elitë e re, miliarderë të Silicon Valley, Wall Street dhe industria teknologjike po veprojnë. Ata nuk po ndërtojnë ura, por po gërmojnë thellë nën tokë. Për ta, apokalipsi nuk është një fund i imagjinuar, por një investim i domosdoshëm. Ky është arkipelagu i mbijetesës. Jo një vend, por një mentalitet i fshehtë dhe i shtrenjtë. Ku fshihen? Strategjia gjeografike kërkon izolim, stabilitet politik dhe burime. Zelanda e Re është favoriti, duke ofruar distancë maksimale nga zonat e populluara, si dhe ujë pishëm e tokë pjellore. Por kjo nuk është e gjitha. Shtetet e Bashkuara kanë parë gjithashtu një rritje të kërkesave në Montana dhe Idaho, ku toka e lirë, ligjet e armëve dhe qasja në aeroporte private ofrojnë shpejtësi televizjes. Këto nuk janë thjesht shtëpi. Këto janë fortesa autonome, që garantojnë mbijetesë për vite, pavarësisht çfarë ndodh jashtë. Të ndërtosh një bunker të aftë për të mbijetuar pas një katastrofe kërkon inxhinieri të klasit botëror. Thelbi është pavarësia totale. Sistemi i ajrit është i filtruar 3 herë. Ai duhet të përballojë ndotjen NBC, bërthamore biologjike kimike. Energjia sigurohet nga gjenerator të fuqishëm me naftë dhe burime gjeotermale ose diellore. Por sfida më e madhe është ushqimi. Le të pyesim inxhinierin e sigurisë.
pacientët nuk duan të jetojnë me ushqime të thata, ne kemi ndërtuar sera hidroponike të mëdha, të cilat mund të prodhojnë fruta dhe perime të freskëta për 50 persona për 5 deri në 10 vjet. Kjo kërkon një kontroll të saktë të lagështisë, temperaturës dhe dritës. Është një anije kozmike e ngulitur në tokë dhe gjithçka e blinduar për t'i bërë balë trysnisë ekstreme. Si e justifikojnë këtë shpenzim masiv dhe këtë ndarje nga shoqëria? Shpesh përmendin filozofinë e long-termism, afatgjatësisë. Besimi se ruajtja e qenieve më të ndritura dhe burimeve më të avancuara është jetike për të rimëkëmbur civilizimin. Ata nuk e shohin veten si egoist. Ata e shohin veten si farën e shpëtimit të njerëzimit pas kolapsit. Ata janë gardianët. Por kritikët e tyre pyesin: a është kjo thjesht një justifikim për frikën dhe pabarazinë? Kjo tregon se besimi në një të ardhme kolektive është zhdukur totalisht. Ata kanë zgjedhur të investojnë në fundin e botës, sepse kthimi i tyre nga kjo krizë do të jetë total dhe i pakontestueshëm. Nëse bota bie, kush do të kujdeset për super të pasurit? Në skenaret e tyre nuk ka më qeveri, nuk ka më spitale publike. Ata ka nevojë për stafin e tyre personal. Kontratat e punës për stafin thelbësor janë drakoniane. Ato shpesh përfshin klauzula që detyrojnë punonjësit dhe familjet e tyre të jetojnë brenda pronës në rast emergjence. Në intervistë, specialisti i marrëdhënieve të punës thotë: Në thelb, është një formë e re e skllavërisë së teknologjisë. Ti shkëmben lirinë tënde për sigurinë e jetës. Dhe nëse bota nuk bie, ti ke jetuar një jetë të izoluar larg çdo gjëje, vetëm për të siguruar luksin e dikujt tjetër. Këta shërbëtor të apokalipsit janë dëshmia se edhe në fund të botës, hierarkia shoqërore do të mbetet. Këta shërbëtor të apokalipsit janë dëshmia se edhe në fund të botës, hierarkia shoqërore do të mbetet.
Aplikimi më i dukshëm i këtij Prepper Lux është në komunitetet e vogla. Këto zona të caktuara, dikur të përballueshme, tani janë shndruar në fusha beteje pronësh. Çmimet e tokës janë rritur me qindra përqind në pak vite. Banorët lokal nuk mund ta përballojnë më jetesën. Një banor i frustruar tha: Unë punoj me 2 vende pune dhe ende nuk mund të blej tokën ku jam rritur. Ata vinë me paratë e tyre, blejnë gjithçka dhe na shohin neve si rrezik. Ata ndërtojnë mure jo vetëm kundër krizës globale, por kundër nesh, komunitetit që jeton këtu. Kjo shfaq hapur ndarjen e thellë shoqërore që ata po përpiqen t'i shmangen. Ky arkipelag i mbijetesës nuk është thjesht një histori për bunkerat. Është një diagnozë e shoqërisë sonë. Është prova se pabarazia ka arritur në një nivel ekzistencial. Kur individët më të pasur investojnë miliarda në tërheqjen e tyre nga rreziku, ata po i heqin burimet dhe besimin e tyre në zgjidhjet kolektive. Ata po i shpallin luftë fatit. Dhe nëse ata i dalin, ata do t'jenë dëshmia e vetme e një njerëzimi që kishte aftësinë të shpëtonte veten, por zgjodhi të shpëtonte vetëm një pakicë.